Ti është aftë gati krejt. Unë si që dini, i kam boftisë të gjitha partive, i kam boftisë edhe qytetarëve që të në bashkohen, që të krijojmë një partneritet, që të ndajmë përgjegjësitë për të mirën e qytetarëve të Prishtinës. Pra neve këtu na vynë shumica, edhe jemi në proces që atë ta bëjmë, pra kemi një pozitivitet në këtë aspekt për ndarjet e përgjegjësive për të mirën e qytetarëve të Prishtinës. Pra na presin punë të mëdha, edhe është përgjegjësia të gjithë asambleve që janë zgjedhur për qytetarëve edhe imja personale që t'ia kthejmë besimin qytetarëve.